drejti në report televizion me njerë dojnjo me zhvillimet më të rëndësishme dhe i në këto momente. Ndjekim së bashku titujt kryesor. Pasi urdhër arresti u firmos nga gjukata e posaçme, policia e shtetit ka nisur kontrollet për gjetjen e ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Nëse Ahmetaj në netim për incenatorët nuk gjendet për 3 javë, shpalet në kërkim ndërkontar. Ish zëvendës kryetari i LSI-s Petrit Vasili është hirur në SPAK, ai është marrë në pyetje për lobimin me 700.000 dollar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga LSI përmes një kompanie guask për të bërë një foto në inaugurimin e presidentit amerikan Donald Trump. Socialistët mbyllin sot fushatën për Rogozhinën ku drejtuesi politik i Partisë Socialiste Elion Veliaj kërkon që i përqoj një mesaj, rivalit të bashkë fitojmë shkëllqim Hoxhës të largohet sepse po kërkon fitoren si plaçk për Saliu. Ministria e Financave Delina Ibrahima ju kërkon kryetarve të bashkive me borxhe të sjellin planin e masave që kanë marrë deri në 31 korrik. Stoku total është 5.4 miliard lek, ndërsa rreth 18 bashki rezultojnë në borxhe apo në vështirësi të mëdha financiare. Fusha e mbetjeve e qytetit të Vlorës është përfshirë nga një zjarr masiv, duke ndotur qytetin turistik. Tre automjete të zjarrfikseve po kontrollojnë flakë.